Forma e eres, poezi nga Edmond Shallvari. Ke provuar të marrësh formën e eres? Eres së veshur me tyl pramberor. Fladi I saj si rahjet e zemrës, e bënde plakun të ndihet dashnor. Formën e eres ke provuar të marrësh? Eres së veshur me gjethet e vjeshtës. Fladi I saj si tinguj të kitarës, të sill në shpirt aromën e femrës. Ke provuar të marrësh formën e eres, eres së veshur me gunën e dimrit. Suferina e saj ja kalon sirenës, e bën dhe omerin të ndryshoj mitin. Forma eres, ingjan vetëm shpirtit.